Faleminderit për jush. A do arrini çmallen me Kosovën? Po. Po, jam shumë i kënaqur, shoh shosenën përmirësim e mas pavarësisë shosenët kënaqem kur i shoh. Ju keni pasur shumë adhurues këngës tuaj. Po arrini ti takoni gjithë ata njerëz cilët ju don? Po bash mram, sikur bisedum parë, bash mram me fturën e ishim një 400 vet. E jam çmall mram. Sa ka pas rase kom qaj. Po kolegë tuaj këngëtar bashkohani, keni arritur ti takoni? Po, me thonë drejtin, ka vona dugazinit edhe besedak nej, po edhe kan vdekur, e nuk i kom pa, ata që i kom dash ma shumë, ti shumë janë të rallë tash. Po që ti grupi tim i kom, që ta që i pa, profesor Gjevit Aliçkën, Kadrimonin, Emrushdemen, këta i kom si edhe tash s'pa mdahet. A ju kërkojnë që të këndoni prap nodat e Kosovës dhe në kullat e Dukagjinit? Po, po, shumë kom pas, që tash bërëm, mi ju thonë drejtën për jetë 2 muaj e gjithë sa kom najtë, nuk i kom po të shpia as 10 ditë. Kom najtë pas gjithë natë me aldru së të mitë. Sërish keni filluar të këndoni noda, po që maleni? Po, no, da, po këndoj me kështu që bashkë në të ambienti, qësh jem kona atër, zara po mdojnë mua, po ma bojnë që është ambientin. Po në Amerika tje ku jetoni, a bashkohen bashka detaret që dëgjojnë këngë tuaja dhe të shmallën me to? Mi u thonë drejten, me mujtë me thonë e thëmë dhe këtonë që ma fërë që saktu. Mdojnë atje, e dojnë folklorin atje më shumë. A ka ndrua repertuari i këngëve sot në përoda tona? Po, mjeresh, po thëmë, une po thëmë si, adin, si muzikës folklorike, në i një dhe mësunin të madhe, po kanë ka ndryshimet madhe. Po, cilët kanë qenë këngëtare tuaj bashku anik, me cilët keni bashkëpunua në atë kohë? Po, jonë shumë, po që këm pas i delin, këm fillu, këm marrë dhe kangë, për e tina mas shumë ti, për i Dervish Shashës, Brahimu Kabashi ka qenë, Bilal Arifi kanë qenë, ta shumë me shashavdje njeri që e kanë mytë në gjatë luftës. Qka do të thotë për ju, emri Dervish Shaqa? Shumë, shumë thotë. Shumë me marë me krejtë shumë për Dervishin. Dervish Shaqa ka qenë legend ati popullë atje. Nga cila këngë ose këngëtar jeni inspiruar për të ecur në rrugën e këngës? Poj, une e kom dashtë këngë patriotike shumë, mjeresht që nuk guxojshim si kem qenë të lirë. Ato i kom dashti, i kom mësu edhe me fanatizm i kom pas në shpirë. E i kom kënu, po kur e kom gjithë mesin që më koni lirë. Cilët janë këngët që ju i keni kryuar? E para ka qenë gjerët e tete më kujtojt që kom bo më i Kosovë, më i Bukuroshë, është këngë imja. Ma dhe i kështë 6-8 gjerët e tete është këngë imja e Flamurit. E disa veç për një 37 këngë i kom pëmijatë. Kuj kini punuar instrumentet dhe kuj kini bërë incizimet e këngëve tuaja në atë kohë? Une për herët parë ka qenë shumë herët ka para gjerët e tetës, isha qitu në Prishtinë si musafir me Zënun Gashin, edhe takova Salim Bajramin e Fariz Krasniqin, edhe pse jenë familjarisht me të, edhe i tha që u Fariz e shkothan në radio, tha dhe bisedo me Akil Kocin, që i kom dy këngëtarë tri, dënë të bëjnë një incizim, e kom bëha për herë parë këngën Bollëmir Kablushkuqe. E Gjelane Broqi ka qenë gruja tina, edhe ishte aty prezent. Po instrumentet, ku i keni punuar në atë kohë? Instrumentet, sa kom vujt dhe këte sa kom gjetë një sharki në atë kohë, e kom marë një sharki të njonin një farkatun një zhabel aty, edhe kom qutu shpia, aty kom fillumet. Ju vini nga një pjesë shumë e bukur e Kosovës, vini nga ana e Dukagjinit. Jeni në gjithë në do njëherë në ato bjeshkë? Po, këmë jam shku në bjeshkë, me qenë se jam rritë në bjeshkë, se ka qenë zakon atër në verës, dalëshim në mija, familja, dalëshim bjeshkë lëmbardhët atje. Në rrugohë, këmë kënu. Keni kënduar në ato stane? Po, këmë kënu në ato stane, këmë pas. Qështu gjithë më në shokë që më kanë dashtë, e kanë dashtë për klorin. Mas një kohë që pak ku e firmohë, atër më ka ndash shumë, më kom dalë në rrugohë dhe kom kënu në rrugohë.
një 3-4 herë kom knu kështu, në stane kom knu. Keni kënduar këngë Krye Krahu apo Malsorçe, si që i thonë? Pa e këngë Krye Krahu e përdorin më shumë Rugova, i thonë asaj. Ja, Krahshi Dugajxhinit i thonë Malsorçe, po kom këndu. Unë me vllavin, vllavi që më ka vdekaj, ai këmë do të bukur në Malsorçe, këndoj shumë kënjerë. Po këngët e Kapuçave, i keni kënduar? Po, dhe i këndash shumë. Se Dugajxhini ka përdor kapuqet shumë. Atë gjojnë e kapuqet. Ka pas ato që ushtishim edhe në ka pak fyse, ka pak... Po i kundasht ato. Mi o thonë drejtën një kange këndon të dërvishi bashkë anena mas i ka shku në Shqipni në melodit e kapuqave. A vazhdojnë të këndohen akoma ato këngë? Shumë rallë. Baca Bajrosh, qëfar loj muzike dëgjojnë një prit dhe mbesa tua? Po, mi o thonë drejten, masi une edhe ata i inspirova pak më shumë se një familje, 7 antar familje shkëm qenë, e djalin e vlatë para 3 vjetëm ka vdekur Hajdari, ma ato a i ka këndu kongë fërkërike mirë, tash djalin e kom tretin e shumë kongëtari mirë, po edhe në më shumë biznis tash ati në mëri. I din ata këngët e tuaja? Të gjitha i din, po. Si ju duket folklori sot? Po tash më thonu në mës të fi i kona, adin folklori në kom dash shumë, më duket që është shumë original, folklori më duket që është një tradit, një zakoni ju, një kurini do më të vërtet, pa firje, po musën për që. Baca Bajrosh, në qka besoni? Pa besoni në drejtësie në Zotin. Në qka nuk besoni? Nuk besoni rënën. Qka ju gëzonë më shumë të? Edhe, për jo thamë drejten, unë e atje në Amerikë, por e këmë fuën që ta shumë në përroda, si kur se sëtë me ditë që kur vdes, 50% më dhimet jeta më pak, më si shëfë pa mërësi. Për qka ju hidronë? Po më hidronë, kuptohet se anët që nuk më ndokën të sakta. Qka të frigonë, Bata Bajrosh? Pa i frigona të keqës, shumë i frigona, me dhe thonë drejtën, padrisis, rëndës i frigona. Qka ju trimëron? Trimëron ku është gjonët e mjerë, ku është gjonët reale, bashkan gjitna me ta. Cila është fjala me rëndë që ta ka thënë dikush? Po, ka pas fjallë të rënda, nuk muj me vequ di shka, por një fyrje mu më ka dhim të në herët. Një fyrë që më kanë bo, nuk po muj me vequ të qëllën. Po cila ka qimë fjalla me ëmbël që ta ka thënë dikush? Po fjalla me ëmbël kër këmë shku në darsëm, e më kanë bo o të ljumë të goja o Bajrosh Doda. Baca Bajrosh, jemi paradire së parojësës. Qka do të ju thoje njerëzve që të kanë dash të rjetën? Po nëse ata kanë fituna me si besimtarë me shku në gjenet, me konë që mu, unë jesë mrapa, i thomë, ama dorën më rëmë vetë. Shikohës të ndëruar, ishte kuj Bajrosh Doda, që me zërin e ti pushtoj zemra tona për 73 vjetë me ratë.